Politika dhe mediat italiane kanë hedhur dyshime të forta mbi marrëveshjen e nënshkruar mes kryeministrave Edi Rama dhe Giorgia Meloni për ngritjen e dy qendrave për pritjen e refugjatëve në Shqipëri. Opozita italiane thotë se vendimi shkel konventat ndërkombëtare dhe nuk respekton të drejtat e njeriut. Sipas tyre, në Shqipëri do krijohet një Guantanamo e re, madje termi Guantanamo po qarkullon masivisht në median sociale. Kujtojmë se kryeministri Edi Rama nënshkroi një ditë më parë marrëveshje me Italinë për strehuar emigrantët e vendeve të treta në Shqipëri. Kjo marrëveshje është në favor të Italisë për shkak të mbingarkesës që vendi fqinj ka. Në marrëveshje theksohet se emigrantët do strehohen në Shëngjin, duke nisur nga pranvera e vitit 2024. Ndërkohë që Rama dhe Meloni u treguan të rezervuar në lidhje me detajet e kësaj marrëveshje, mediat italiane kanë publikuar detaje thelbësore. Fillimisht ideja për këtë marrëveshje ka ardhur gjatë pushimeve të Melonit në Shqipëri, ku të dy kryeministrat kanë rënë dakord në parim. Por sipas burimeve të Corriere, Italia nuk do t'i jap fonde shtesë vendit ton për emigrantët e shpëtuar. Marrëveshja nuk do të zbatohet për emigrantët që mbërrin në brigjet dhe territorin italian, por vetëm për ata që shpëtohen në det, me përjashtim të të miturve, grave shtatzëna dhe subjekteve vulnerabël. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.